Janë darë në zonën A janë 8 rrugë gjithsej, janë rruga Mars 91 ku ndodhem në Kërgjis, rruga përgjatë shqiptore Staulantja, rruga e Korridave, rruga Pavarësia në zonën e plazhit, rruga që kalon drejt qendrës bulevardi Dyra dhe Etildam, dhe rruga Rrugës Podgorica në drejtim poshtë bashkisë. Rrugët e tjera që janë me 40 lekë për orë janë rrugët Aleksandr Goga, Muja Uqenatu, Stefan Kaçolini dhe rrugët të tjera. Si do të jetë sistemi mbledhjes së taksës, Alex? Si do të mbledhet? Do të jetë i njëjtë ashtu siç ndodh edhe në Tiranë, domethënë në rrugët që unë i përmenda do të paguhen nëpërmjet një mesazhi telefonik, kurse në sheshet e parkimit do të ketë punonjës që do të jenë të instaluar dhe për të matur kohën e parkimit në të sheshe. Për momentin është vetëm një parkim, po nuk është parkim në tot kohë, kemi një parkim vitosor që është pranë stacionit trenit, i cili është vënë në punë, ka të paktën 2-3 muaj që është vënë në punë dhe pritet se të krijojë një lloj frymëmarrje për banorët e zonës. Ndërsa parkime në sektor për momentin nuk ka. Ajo që do të thotë është se rezidentët nuk janë të përfshirë në këtë projekt që ka miratuar Bashkia e Durrësit, për rrugët e brendshme të lagjeve për momentin do të jenë pa pagesë,